Unë quhem Muhid Eba, me simnazi matematikës, klasa 9. Bashkë do të jemi me një sim simore zgjidhje ekuacione lineare me një të panjohur, pra me disa ushtrimet e tyrash. Gjatë kësaj një sim simore, pra zgjidhje ekuacione lineare me një të panjohur, rezultatet të cilat mendojmë të nxem, është zgjidhja ose zgjidhje ekuacione lineare sipas shkronjave, diskuton zgjidhjen e ekuacione lineare me një të panjohur. Tipi orës është ushtrime, mjetet mësimore, lapsi, fletoria. Rikujtojmë bashkarisht, zgjidhja e ekuacionit mund të bëhet sipas këtyre hapave. I lirojmë shprehjet në ekuacion nga thyesat, i lirojmë shprehjet në ekuacion nga kllapat, i bartim gjymtyrët me të panjohurat në njërën anë, zakonisht në anën e majtë, kurse gjymtyrët e njohura në anën tjetër të ekuacionit, duke ndryshuar shenjat e tyre. I reduktojnë shprehjet me të panjohura dhe ato të lirat. Hapi tjetër, të dy anët e ekuacionit i pestojnë me koeficientin e të panjohures, nëse nuk është numri 1. Dhe në fund, bëjmë provën. Shembulli. Të zgjidhet ekuacioni x plus 1 thyrë për 3 minus x barëzi me x minus 1 thyrë për 4 plus x të dytat. Zgjidhje. X plus 1 thyrë për 3 minus x barëzi me x minus 1 thyrë për 4 plus x të dytat. Shumëzojmë me shumë fishën ma të vogël të përbashkët e numit 3, 4 dhe 2, që është 12. 12 herë x, pra çdo term të ekuacionit, 12 herë x plus 1, thyrë për 3, minus 12 herë x, barazim me 12 herë x minus 1, thyrë për 4, plus 12 herë x, thyrë për 2. Kemi shumëzuar pra në mënyrë që të liromi nga thyesat. Ta kemi me të lehtë pra dhe ecurin ose zgjidhjen e detyres. 12 shim me 3, pra nëse kemi thjeshtu 12 shim me 3, do të fitoni numër 4, që kemi 4, që kam bet nga numërosi x plus 1. Minus 12 x është 12 x, barëzi. 12 me 4, pra, e thjeshtojmë, me që kemi shumëzim, do të fitoni numër 3. 3 që shumëzën, pa x minus 1 ishin në numërosi. Plus, 12 me 2 thjeshtohet, që dhe të fitani numërin 6, 6 herë x ose 6 x. Gjatë shumëzimit të numërit, pra 4 me x plus 1 ishim, pra fitojmë 4 x plus 4, minus 12 x, barazme 3 x minus 3, pra kemi shumëzu 3-shin edhe x-in edhe numër minus 1, plus 6 x. Pas të dikrym në anën e majtë, 4x minus minus 12x, pra që nëse i mbledhëm të bashkë, dhe të fitanim minus 8x plus 4, barazi. Në anën e djathë, po shefnin të nënvizuar 3x-in me 6x, nëse këta veç i mbledhëm, fitojmë 9x, minus 3 vetëm e përshrujmë. Minus 8x, pra dhe 9x-in dhe të bartëm në anën e majtë e barazimit. Këtë rast, minus 8x-i veç është në anën e majtë. 9x-in, pra kur të bartëm në anën tjetër të barazimit, fitojmë si minus 9x, cilë është e barabartë. Minus 3-shin e kemi në anën e djathë, pra minus 3. Plus 4-shin, kur të bartëm në anën e djathë të barazimit, fitojmë si minus 4. Minus 8 dhe minus 9 bëjnë minus 17x e barabartë, minus 3 minus 4 do të fitojmë minus 7. Shumëzojmë minus 1 në mënyrë që të kemi pra blerën pozitive për x-in, do të fitojmë 17x barëzi me 7, pastaj pjestojmë numërin 17 me koeficientin para të panjohurës x, dhe do të fitojmë x barëzi me 7 të 17. Shembullin 2.
duke zbatuar ekuivalencen a thy për b barës me 0, atëherë dhe vetëm atëherë a-ja është e barabartë me 0 dhe b-ja e ndryshme ka 0, të zgjidhet barazimi. 3x minus 1 thy për x plus 2, që është e barabartë me 1. Zgjidhje. Përshkruajmë detyrën 3x minus 1 thy për 2 plus x, apo x plus 2 është e njëjta, barazim me 1. Marrim 3x minus 1 thy për 2 plus x. Minus 1, minus 1 ishin pra kemi bartë në anën e majtë, barabartë me 0. Sepse kushti detyres u kërku që aja a thy për b të jetë barabartë me 0. Emrusi për bashkët është 2 plus x. 2 plus x në 2 plus x përmbahat pra një herë, njëre 3x minus 1 është 3x minus 1. Minus 1 ishri herë 2 minus x, pra do të fitoj minus 2 minus x. Barazim e 0. Atëherë dhe vetëm atëherë, pra rregullojmë në numërues 3x minus x është 2x, minus 1 dhe minus 2 bëjnë minus 3, thyë për e mërusin këtë rast e kemi 2 plus x, e barabartë me 0. Si pas kushtit dhe tyres, që thamë më lartë, a barazim e 0, këtë rast për neve a, a-ja është 2x minus 3, nësa bëja është 2 plus x, 2x minus 3 është barabart me 0, dhe 2 plus x është ndryshme nga 0. Atëherë dhe vetëm atëherë, pra rregullojmë 2x barazim me 3, pra bartë i minus 3 ishin si plus 3, që nuk i shkuhet para shenja, dhe x i ndryshëm prej minus 2-shit. Atëherë dhe vetëm atëherë, pra kemë pjestu këto 2x barazim me 3 me koeficientin 2 dhe do të fitojmë x i barazim me 3 të dytat. Dhe x i ndryshëm nga minus 2-shi. Që dhe thëtë, x barazim me 3 dytat është zgjidhja e ekuacionit, duke bazuar në ekuivalencen a thy për b barazim me 0, ku a-ja është barabart me 0 dhe b-ja ndryshëm nga 0-ja. Shembulli 3. Të zgjidhet barazimi si pas x-it nëse parametri a dhe b janë numra real. Ekuacionin e kemi a në katror plus b në katror, që shëmëzën x minus a, barabart me a në katror minus b në katror, që shëmëzën x minus b. Se zgjidhje marrim, përshkujmë pra dhe tyren, a në katror plus b në katror, që shëmëzën x minus a, e barabart me a në katror, minus bën katëror, që shëmëzën x minus bën. Gjatë shëmëzimit të anë katëror plus bën katëror me x minus anë, do të fitojmë anë katëror x plus bën katëror x minus anë tretën minus a bën katëror, e barabartë, kurse gjatë prodhimit të anë katëror minus bën katëror me x minus bën, do të fitojmë anë katëror x minus bën katëror x minus anë katëror b, plus bënë të tretën. Gjatë regullimit e kësej, pra, kur mbledhjes zbritjes, do të fitonim, 2 bënë 4 x, barazim me a në tretën, plus a bënë 4, minus a në 4 b, plus bënë të tretën. Këtu që ka mundemi, pra, që ne të veprojmë, pra, nëse bëja është e ndryshme, prej zeras, barazimi ka zgjidhjen e vetme, pra nëse b-ja nuk është 0, pra do të fitonim pra zgjidhjen x barazim me a në tretën plus a bën 4, minus a në 4 b plus bënë të tretën, thy për 2 bënë 4. Sepse po të marrshim që b-ja është 0, këtë rastin, barazimi pra nuk ka zgjidhje, pra është i pamundur, sepse 2 bënë 4 herë x, kjo ana e majt e ekuacionit dhe të ishte 0. Ndërsa, ana e djath, pra, nështë nuk dhe të ishte 0, për shkak që a-ja mund të jetë një numër, qëfar do tjetër? Andaj, pra, barazimi nuk ka zgjidhje. Dhe të ishte pje, të zgjidhen barazimet si pas x-it, nëse parametri a është numër real. Nën a, kemi ndu, 2a minus x, kemi në 4, barazim e x që shëmëzën 2a minus 3x,
plus 6 a në 4. Nërsa në b, a plus x 4 e barabart x si që shumëzën x minus a në plus 2a në 4. Në c, a minus x që shumëzën x plus a e barabart me 2a në 4 plus 3x në 4. Duke diskutuar pra me antë për parametrin a dhe duke e zgjidhë si pas x-it atëre të diskutuat detyra ashtu si si menduam deri me tani ose si patëm shembujt e mësipërëm. Bashkë miropafshim deri në orën e radhës.